Në Lezhë ka nisur të marrë jetë investimi I premtuar nga bashkia. Dy urat mbi lumin Drin janë vendosur tashmë, ndërsa shumë shpejt pritet të vijnë edhe në funksion të qytetarëve. Ky investim me vlerë 37.8 milion lek për ndërtimin e dy urave metalike mbi lumin Drin përfshin edhe rehabilitimin e parmakëve prej druri në të dy anët e lumit Drin, të cilat janë dëmtuar së tepër mbi vitet e fundit. Ndërtimi I këtyre dy urave është parë si një mundësi e mirë për zhvillimin e turizmit, e po ashtu shërben edhe si nye lidhëse mes dy shëtitoreve të qytetit. Deri më tani është bërë ngritja strukturave të dy urave, ndërsa shumë shpejt pritet edhe montimi I plotit tyre. Duke I këtyr kështu në funksion të qytetarëve lezhjan dhe turistëve të shumë që vizitojnë Lezhën. Rehabilitimi I parmakëve përgjatë shëtitores ka qenë një investimi domosdoshëm në fakt, pasi përveç një panorama as pak të këndshme, është edhe një rrezik I shtuar për përdoruesit të shumë të kësaj shëtitoreje. Ky investim pritet të përfundojë brenda këtij viti, ndërsa impakti sigurisht që do të jetë pozitiv, duke I kthyer pamjen e munguar qytetit të Lezhës.